Do thot bullizmin që ka demonstruar në momentin që qyshe ka portretizu gruan matë me besimin matë lartë që ka Republika e Kosovës, prezidentën e nderuar, e cila gëzën besoshmërin matë lartë në historinë e zgjedhjeve 2017 në hap listat zgjedhore dhe qytetar kanë pasë më si pjerek me zgjedhje për pasusit e tyre. Mënyra që është portretizu zonën Vjosa Osmani, prezident e vendit, në ditën kur ka marrë besimin e kuvendit të Republikës e Kosovës, është demonstrim i bullizmit dhe shembullit më të keq se si mundet dikush që ka arrit të jetë deputet i kuvendit të Republikës e Kosovës me u shprehë. E dyta kushtrim, mund jemi nënkuadru për shkak të respekt të vlerësimit që kam për juve personalisht, për mediumin e juaj, edhe për pjesën e analizëve gazetarëve që ti i ke dhe të me gjitha të në anën profesionale, zoti Peci, me shumë respekt, lutëm, zoti Peci, me shumë respekt, në anën profesionale, neve gazetarët e kemi obligim. Me në vlerësën se si vinë time dhe të unë kam qenë vetëm asambleist, nuk unë bënë kur farë për shpike, për shkak se si vija ime është e pasër, ka pozita shumë të nësishme, 7 pozita në nivel të ekspertit, nivel institucionale dhe nivel të organizata dhe ndërgëndore, ma dje kur edhe qeveria britanese më ka vlerësu në cilësin e ekspertit, nuk unë bënë për shpike mu dhe të ignoranca dhe arroganca e asku që